Policia njëfton se mbrëm rëthores 19 minuta, policia në prizem ka pranua një informatë të cila bërnë të medie se në fshatin sërbicë e ullët ka ndodhë një një nxarje që ka tronditur banorët e këtiv fshati. si pas dëshmis që kanë dhenë qytetarët thutë se në një, një grob pranë fabrikës së tullave cila ishte embushër më ujë ishen qenë duku ullar 4 fëmii dy për cilëve nuk kanë mundur të dalin në breg, njeri njëmë dhe e tjetri 9 të dhjeq. Si pas burimeve të regjep gashet, kryetari fshatit sërbis për televizionin besa për mes telefonit regoj se të vdekur janë fëmit, Leutrim dhe Leonard Bityqi në zënës. Këto familje para 5 vitesh nga fshati shkoz i ma janë shpërngullur në sërbis të ullët. Fëmit tha kanë qenë shembullor dhe fëmi shumë të sjelëshëm. Policia ponë se në vendin e nxarit skandal njësit relevante të policis për së sharuar të tanë të rastit dhe pas kërkimit të trupave të viktimave nga zhytës vullnetar, zjarfekës dhe fshatar, rëthorës njështë e 20 minuta trupat e pajet janë dzen nga uj. Me urdo të përkurorit të shtetit, trupat e pajet u janë nërzuar familjarëve të cilët sot në drek janë varosur në varrezat e fshatit sërbic e ullet.